Ne pas pak do të kalojmë në publicitet, por unë do të dëshiroja, zoti kryeministër, sikur se e përmenda, që në formë sensibilizimit vaksinohesha gjatë bisedës që po kryejmë bashkë, gjatë emisionit, sepse jam pro vaksinës dhe do të dëshiroja që këtë logjik të ndiqnin të gjithë, pa çka se kjo është një zgjedhje individuale. Kam folur me mjeket, me infermierët, kam plotësuar edhe formularin për ta bërë këtë. Ndoshta do të ishte mirë Me shumë kënaqësi unë do t'ju asistoj edhe jam këtu për çdo eventualitet. Po, përshëndetje, faleminderit. Bine që zdojët nevoja. Po, nga cili krah? Nga të dëshirosh. Oke. Okay. Atëherë nuk e di nëse duhet qohem, apo mund të qëndroj? Oke. Okay. Të mbaj unë këto një herë si fillim, të të shërbej pak. Ura, oh. Por mos lexoni skaletën. Nuk po lexoj pyetjet, jo. Kështu do të qëndrohet për? Do të mbajtë. Po, kështu tani do bësh pak publicitet dhe pak pushim. Po, do të shkëputemi për publicitet, sa po kam aplikuar vaksinën Sinovac. Është doza e parë, dozën tjetër do ta marr pas një muaji. Do të vi përsëri këtu në Berat, sepse kështu është procedura. Do të vaksinohem përsëri nga e njëjta infermiere. Publicitet kemi pas pak me kryeministrin e Shqipërisë, pjesa e dytë e emisionit.